Horoskopi e enjte. Dashi, ju është dhënë drita jeshile, prandaj shtyheni përpara, qasja juaj origjinale dhe unike do të marrë shumë lëvdata dhe shpërblime gjatë gjithë ditës, prandaj mos keni frikë t'ua tregoni ide tuaja njerëzve përreth jush, suksesi do të jetë juaj. Demi, është më mirë të hipësh mbi valën e entuziazmit sesa të përpiqesh ta luftosh atë. Ka energji elektrike në ajër nga e cila mund të përfitosh nëse je i gatshëm të ndryshosh pikpamjen tënde. Mos ja kthesh shpinën diçkaje që e di se do të ketë sukses. Binjakët, mbështetja që ju nevojitet është aty, besimi që keni shpresuar është brenda jush, nuk ka më justifikime, vazhdoni me bindje të madhe dhe do të shpërbleheni me bollok. Jeni në një pozicion të mirë për të bërë një hap të madh në karrierë tani. Gaforia. Po, e keni të vështirë të përshtateni me energjinë e ditës, duke e bërë të vështirë për ju të krijoni ritmin tuaj ndërsa punoni. Ndihuni të lirë për ta përdorur këtë ditë për të eksperimentuar me diçka që nuk e keni provuar kur. Bëni një hap të guximshëm. Luani, bashkohuni me dikë. Energjia juaj me siguri do të ndihmon një projekt që po humbiste vrullin. Së bashku do të arrini shumë, potenciali për sukses është aty. Detyra juaj është të ndihmoni në përcaktimin dhe drejtimin e energjisë në mënyrën më efikase. Virgjëresha, je më i entuziazmuar në lidhje me punën tënde, nëse nuk tregon pasion në punën tënde, atëherë vetë puna jote do të dështojë. Energjia e ditës është e gjallë dhe energjike, përfito nga kjo në vend që të ndihesh i lënë pas dore sepse ndihesh i trishtuar dhe me humor të keq. Peshorja, fati mirë po të rëmben, kur bie shi, bie me rëmbim dhe sot, po bie nga të gjitha anët. Ndiq zemrën tënde dhe do të drejtohesh drejt mundësive dhe suksesit që ke pritur. Kjo është koha jote për të shkëlqyer. Akrepi, dil nga rutina jote dhe thuaj po një oferte që normalisht do ta refuzoje pa e menduar 2 herë. Rreziqet e ndërmarra sot do të shpërblehen mjaft mirë, nuk ka nevojë të kesh frikë nga e ardhmja, ki besim në vend të dyshimit në veprimet e tua. Shigjetari, ki kujdes nga dikush që mund të përpiqet të manipulojë zgjedhjet e tua. Ti ke fuqinë ta ndryshosh situatën dhe ta përdorësh atë në dobinë tënde. Kur merr vendime, mos haro se ti je gjykat si përfundimtar, jo dikush tjetër. Britsjapi, ka të ngjarë që të tjerët të kundërshtojnë dhe të thonë fjalën e tyre në mënyrë që të gjithë përreth teje ta dëgjojnë. Ky konflikt ka më shumë të bëjë me mburjen e tyre sesa me ty, prandaj mos e merr asgjë personalisht, çdo mosmarrëveshje do të amplifikohet. Ujori, në përgjithësi do të ndiheni veçanërisht të fortë duke përgatitur terrenin për një sukses të jashtëzakonshëm në vendin e punës. Jeni në një pikë veçanërisht të lartë pas një arsye për të pasur frikë se mos të rrëzoheni. Nëse doni të bëni një hap lart, tani është koha për ta bërë këtë. Peshqit, askush nuk do ta vlerësoj një bizele të thartë, kështu që nëse keni qëndrim të keq kur zgjoheni këtë mëngjes, sigurohuni që ta lini në shtëpi. Çdo negativitet do të amplifikohet, kështu që është më mirë të mbani një buzëqeshje. Dita do të shkojë shumë mirë.